Në Poloni, kjo është unë është dita heshtje zgjedhore për pare zgjedhjeve parlamentare të shumë pritura. Situata është mjaft e nxehtë pasi si partit kryesor ashtu dhe liderët e tyre nuk nguruan të sulmonin kundërshtarët. Përplasja është midis partisë në pushtet ligje drejtësi dhe koalicionit qytetar u dhëheshur nga Donald Tusk. Mërzitem që ka pa kultur që dy partit kryesore paraqisin një nivel shumë të ulët qytetërimi, ndërsa ato parti që kanë më shumë kuptim fatkesisht nuk kanë fuqi të depërtojnë, shprehet një nga analistët vendas. Partia Ligje Drejtësi është një lëvizje euroskeptike së djathtës konservatore, e cila ka sunduar Poloninë që nga viti 2015. Udhëheqësi i saj është zyrtarisht zëvendës kryeministër dhe kreu i Këshillit Kombëtar të Sigurisë dhe Mbrojtjes, por mediat e cilësojnë ato sundimtar de facto të vendit. Platforma qytetare, e cila udhëheqet nga politikani i shuar i BE-s Donald Tusk, dëshiron të largohet nga mënyrat e vështira konservatore të Partisë Ligje Drejtësi. Tusk mungul se këto janë zgjedhjet më të rëndësishme që nga rënja e komunizmit në Poloni në vitin 1989, sipas tij Partia Europiane e vendit është në rrezik. Sondazhet sugjerojnë se Partia Ligje Drejtësi është në krye dhe ka shumë gjasa të fitojë, por nuk do të sigurojë shumicën, edhe 8% e votuesve janë ende të pavendosur.